Ketë poezi e thura për Ismet Kadria, që e la mbas vete dy djem, grun e dy vajzat e shpia. Me 26 nënit 1995, nuk harrohet kjo ditë, na vdiq Ismet Kadria i Shkupit, s'e ke ditë, s'e kem prit. S'muj rom të kaploj, deri në vdekje ty të qoj. Ah, loton syri që po qon zemra, unë i mjeri, babën s'e kom brenda. Vetëm Allahut i përket sundimi, baba Ismet, po i mungon evladit besimi. Boj dua qysh na ka mësu profeti Muhammed, me 19 vjeçar mbeta si zoti i shpis në këtë jetë. Besimi thot, pasha Zotin ka marrë malli babë me të thirrë, kur po të vizitoj te varri, zemrën po ma dridh. Baba jem, ti s'ke nevojë për lule, ti ki nevojë për dua. Oh, sa më ka marrë malli, babën tem me pa. O Allah, falma babën, falma dhe mëshiroje. Lutjet që po i boj çdo namaz, po më dalin prej zemrës dhe prej gojës. Jemi konë të lumtur, tash jam tu i ditë, kur vdiq baba, jeta në terr e ju në dritë. Me ty më ka bet shumë kujtime, zemra me dhimke për fjalën ngushllime. Ah, sa ron koka pa babë me jetu, t'ishe edhe njëherë gjallë, me të puth e me të përqafu. Kur po të vizitoj te varri, emrin po të lexoj në rrasë të gurit, Po të mungon vendi i shtëpisë dhe fjala e burrit. O Zoti i gjithësisë, ma more babën e ma lo nanën plak. Kur ike nga ne, zemra me digjet flak. Sa herë vjen Bajrami, ti nuk je në mesin tonë, Në vend tonin nanën e përqafojmë. Po vim te vorri me ty me festu, unë kur po flas, ti a je tu m'digju? Urime Bajrami o baba jem, po e pres përgjegjen ti kur të ma kthen, me lot në sy, po ta uroj. Lart në gurbet unë jetoj. Babë, u martova dhe m'i fali Zoti tre femi, po ti nuk pate ymër m'i pa me ata sy. Edhe motrat janë mërzit shumë për ty, vllavi Afrim, djalit vet Ismet, ja ka përtri. Ke kërku kodra, ke kërku brigje, Qysh ma la vetëm, ah nonën Hatixhe. Vujtjet e tua që i ki bo për ne, tash ike dhe u largove në shtëpi të re. Fjala Afrimit te varri, ah babë, për ty me ka marrë malli, Besimi, babë, Urime shtëpia re, po qysh pata zemër mbi ty me të qitë dhe, po i çoj durt drejt nga qielli, fjala fundit e babës kam qejf mu konë si dielli. I lehtë qoftë dheu mbi trupin tanë, u bofsh banor i xhenetit me profetin tonë, me profetin tonë. Amin.